sur la peau parfois, mis fantasoy, roi, pour les ratoy. Qui me zigzag et t'es toi, grâce qu'à mon gré, moi n'y qu'ai yé. Dalle un tempo fa pas de tour, sa chante ma rose qu'à n'y grou, l'être que n'ai eu de s'il. Aspektin e prurjeve studentore për vitet e parë, për nivelin e parë dhe datat të dytë, kur ende ka edhe një raund konkurimi është pak në bini nivelin e vitit kaluar. Deri tani për dyja ciklet janë regjistruar 505 student. Vazhdon edhe këtë vit të jetë më të kërkuara programet e nivelit të parë apo të dytë, dhe këtë cilat shikojnë mundësi punësimi. Veçanërisht ato programe që të nxjerrin për një kohë relativisht të shkurtër në treg. Në këtë katër programe shpërfshihen programe ekzistuese të reja, si infermeria, ekonomiku, gjithëpërfshirja në arsim, menaxhimi ekonomik, turistik e tjerë. Sot tendenca e një përqindje të konsiderueshme maturantësh është orientuar drejt programeve të profesioneve të ndryshme. Ndërkohë si dhe vitin e kaluar, programet bachelor që shoqërohen nga programet master në fushën e mësuesisë, jo vetëm në universitetin tonë, po karakterizohen me numër të përfizuar prurjesh. Ndërkohë që programet master në fushën e mësuesisë kanë pasur rritje në krahasim me vitin e kaluar. Prandaj vazhdojmë të mendojmë që ofertët tonë ta mirë organizojmë e ta orientojmë drejt atyre programeve që ofron tregu i punës.